Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka bërë të ditur të hënën se ai dhe ambasadori i Federatës Ruse në Serbi Aleksandar Horcherenko janë pajtuar që dy shtetet të shënojnë së bashku për vjetorin e çlirimit të Beogradit. Ne jemi pajtuar që të përkujtojmë së bashku 80 vjetorin e fitores mbi fashizmin dhe çlirimin e Beogradit. Ne kemi diskutuar për temat e interesit të përbashkët, sidomos në fushat si tregtia, kultura dhe siguria rajonale, ka thënë Vučić përmes një postimi në Instagram pas takimit me ambasadorin rus. Ai ka thënë se me Horchenkon ka biseduar edhe për situatën aktuale në shtet dhe rajon. Për vjetor i çlirimit të Beogradit nga pushtuesi gjerman shënohet me 28-or, kryeqyteti i Serbisë çliruar prej partizanëve jugoslav dhe ushtrisë së kuqe sovjetike. Në 70 vjetorin e çlirimit të Beogradit të shënuar në 2014-ën, pati pjesëmarrjen edhe të presidentit të rus Vladimir Putin. Serbia është një prej pak vendeve të Europës që nuk i ka vendosur sanksione Rusisë për luftën e nisur në Ukrainë në shkurtin e 2022-shit. Në disa raste, Beogradi zyrtar ka dënuar agresionin dhe shkeljen e integritetit territorial të Ukrainës, mirëpo vazhdon të kultivojë raportet të ngrota me Moskën.